Nga inteligjenca artificiale do të kthehemi tani pak me këmbë në tokë, megjithse kur vjen fjala tek arti, besoj që fantazia është ajo që më shumë t'ju duhet krijuesve, sidomos kur ata janë të rinj. Kam kënaqësinë që t'ju prezantoj me tre artistë të quaj, të cilët vetëm pak më parë kanë përmbyllur me sukses një laborator ose një ekspozitë të arteve pamore multimediale, po le ta zhvillojmë së bashku këtë bisedë. Ergis Hoda është me ne sot, mirë dita. Frenki Shkurti rikthehet në fakt. Frenki Shkurti nuk rikthehet, është për herë të parë. Ergi Hysa rikthehet, mirë se erdhe Ergi. Tuna, faleminderit që jeni këtu sot, që të na bëni një le të themi panoramë dhe pasqyrë të pasioneve të bashkëmoshatarëve tuaj, po ju marrim kështu si etalon. Ju jeni të tretë të pasionuar pas multimedias. Keni realizuar këtë ekspozitë për cilën po flisja, për cilën do doja që ndoshta të Ergit na japësh ty fjalë më shumë. Atëherë, ne të tre jemi të pasionuar mbas fushave të ndryshme, të cilat multimedia ose klubi multimedia si shkollës kishte mundësinë dhe aftësinë të na bashkonte për një punë më të mirë. Në rastin e kësaj, u bërë një panajër për të përmbyllur punët tona, të cilat ne kemi pasur gjatë gjithë vitit, siç duket edhe në pamje, dhe për të nxjerrë një produkt sa më të këndshëm dhe sa më të madh me atë që mundonin të bënin. Janë të ndjeshëm të rinj sot ndaj arteve, ju të tre patjetër, po të paktën në shkollën tuaj, sa pjesëmarrje ka, sa nga ata që e kanë pasion fotografin, filmin, po, ose zhanëre të tjera? Dua të jap një rast. Jesh një grup, gjithmonë, në çdo shkollë, si ti nuk e pret që ketë përqim artin. Edhe... Kush janë ta? Ata që studionë matematikën shumë? Në base, në fatë, një ndoshta edhe... Nëse njerëz që asum dallohen, mund të jenë shumë artë, por shumë ka shumë njerëz që nuk janë shumë social, por në të vërtetë kanë blok me vizatime shumë fantastike që merren kanë punuar vet. Edhe se kjo është eksakt ajo që dua të thotë. Ishte një grup që madje mund të them që nuk është se as kishim një dëshirë të vinin me idenë se mos përkronin probleme. Dhe çfarë ndodhi ishte më e bukur që ata ishin më entuziazmuarit për të parë, dhe më thënë, dhe për të bërë pjesë e kësaj. Dhe ishte realisht diçka shumë e bukur për të parë që shiko. Në fakt, brenda, më thënë, mendjes adoleshendit, pavarësisht pamjes, ka një botë shumë të madhe, një botë shumë shumë bukur, edhe ishte një nder të shifje gjithë këtë imaginat. Edhe gjithë për të shkuar aty ku po flistim, adoleshendit e sotëm shumë kanë një botë shumë të madhe dhe një shpirt shumë të madhe artistik. Ergis, po Ergis, ndoshta, me tekst e ia, po edhe Frenki, ndoshta arti shpesher ndimon për të shprehur edhe gjëra që ashtu si kurse po thonet shpesh, adoleshentët i ndrydhin brenda vetes edhe ndoshta në përmjet një piktura, po në përmjet një fotografie, një filmit shkur të rarin të shprehin më shumë botë në tyre? Arti është më shumë edhe si një gjudë, më thënë, arrinë shpesh ndjenjat edhe pa kuptuar vetë, sepse mund të bësh një diçka shumë të bukur, që ndoshta ti mund ta nisësh për personale, siç është ditari, por kur del në të vërtetë që shpaloset, që shikon çdo njëri tjetër, është vërtet fantastike. Mund të themi që në një botë teknologjike, arti është bërë një mënyrë shumë e mirë për të shprehur ndjenjat e tua, sepse kemi mundësinë e artit me laps dhe letër, por kemi na shkruar mundësia e artit filma, arti digjital, siç janë filmat animuar japonez, arti që vizatojmë vetë, pra kemi një mënyrë se si ta shprehim. Shikojmë ditët e sot me adoleshentët, në një mënyrë shumë inovative dhe kreative, kanë përdorur teknologjinë për të shprehur art në forma të ndryshme. Siç mund të marrim dhe shembullin e shkollës sonë, ku është krijuar një film, mund të themi me metrazh të shkurtër si film, po entuziazmi ynë që shprehem kundrejt atij filmi e morë më shumë pasion, më shumë qejf që ne ta krijonim atë film. Sa që mund të themi që dolëm në një rezultat shumë të mirë, që edhe shkollës i pëlqeu. Çfarë filmi ishte, cila ishte tematika? Filmi ishte një film për vitin e ri, ku
një profesor. Si një profesor donde të shkatronte pushimet e krishtinjeve të vitit të ri. Të studentëve. Po, le të themi një film komedik. Nuk ishte denoncim. Jo, absolutisht. Jo. Ose kallëzim. Jo, profesori vetë u bë, do të thënë pranoi të ishte. Që të ishte pjesë e shkatrimit. Do të thotë kishte edhe si mesazh të fshehtë, por këtë nuk e di. Sa i nuk e ka marrë vesh. Do të donte na thonte larg e larg, po. Po tematika tjera, për shembull, që ju mund të keni hasur ose gjetur lehtësisht në punët, punimet e kësaj ekspozite, çfarë mund të kenë qenë? Pra, për të kuptuar pak edhe botëkuptimin e bashkëmoshatarëve tuaj. Artisti është një individ, është një person gjithë i introvert, i mbyllur vetvete. Por njeriu ka nevojë të madhe për të shprehur. Dhe kjo ka qenë një mundësi shumë e madhe për adoleshentët që të shprehin botën e vet. Ja, aty vjen foto, po të vë, po madje është perfekte. Më djathës është një nga punimet stop. Dhe madje ishte shumë interesante se aty kishim vendosur dhe një vajzë që bënte një punim live dhe i vendosën me stopin për të thënë që mos kalon se po ose. Ndërkohë, këto janë gjithë pjesa e logove, gjithë pjesa e mendimeve që djalin fjalë ka punuar. Po të shofësh ke një grup rocku, klub është animacione, majta sport. Është një gjë shumë e bukur që nga djatha sport janë censored, pra të bllokuara. Okay. Pse? Sepse ai djalë mendoi kështu. Ka disa gjëra që ai nuk i shpreh dot edhe në mendimet e veta më thella. Dhe ajo dhe gjitha kur ja shpjegon dikujt që ose djalës ai do ta shpon më mirë për veten e vet, në atë moment, do thënë është shumë personale dhe njeriu reflekton shumë kur e shef për dikë tjetër diçka që është bëhet shumë e vetja. Ndërkohë ato të tre tjera në fakt ne i ka bërë një mësuese që është okay. Po, është zyrsh, është, më fal, mësuese. Më shkollës. Më fal, është mësuese e Java, është programim. Uh-huh. E ka bërë piktura. Domethënë ishte shumë interesante se si ka bërë, domethënë është totalisht një fushë tjetër kur e mendon dhe është artiste. Njëra nga ato pikturat fakt tha që shikoj unë bëra isha shumë e lumtur atë ditë, thjesht doja të shpërndaja dashurinë, bëra zemra, edhe është ajo piktura djathtë ose ajo me rozë. Po ajo rozë, edhe ato janë si zemra. Mësuesës. Në është shprehi, ndonëse ne kemi dashur që në panajer të japim këtë frymën e lirisë, pra, duke qenë se kemi pasur puna, jeta, shkolla të kornizon, dhe nëpërmjet asaj të japësh dorën e lirë, të japësh lirinë. Po. Lirinë të shprehurit. Ndërsa, nëse do t'ju profilizoja kështu si zhanre të ndryshme arti, do të thoshim që Ergisi ka qejf fotografinë dhe filmin. Filmin, vërtet. Ty të pëlqen regjizura, ndërsa ty Frenk... Aktrimi dhe pjesa e vizatimeve. Edhe vizatime. Po. Ama, kam përshtypjen që asnjëri nga ju nuk do të zgjedhi për të ardhmen e ti, njërin nga këto jo, arta. Shiko, unë edhe mund të vazhdoj për aktrim, domethënë planin e kam që të vazhdoj për arkitekturë, po aktrimin e shoh si një pasion që mund ta vazhdoj edhe shumë më tej. Përveç gjithave. Besoj që ditët e sotme artet, siç janë vizatimi, janë bërë arte, mund të themi hobi. Gjatë panajirit vura re shumë nxënës piktura, sepse realisht kisha dhënë interes nga arti, ku disa piktura ishin gjatë një ore mësimi, ku ato mund të kishin qenë stresuar, të mërzitur, edhe e vetme mënyrë për të dalë nga ajo rëmsimin për të futur le të themi në një botë tjetër imagjinare, ishte kjo forma e artit që këto e përfituronin. Ishte po thua që gjatë orës mësimit nxënësit pikturojnë ndërmend. Po, domethënë kishte shumë që ta kenë mendje. Ai ishte shumë piktura në fletsha. Jo, absolutisht, nuk po. Nëse unë do si ja dhe shembuj të tjerë që s'është vendi, po jo, në momente stresuara. Se ç'mund të bëjë një artist gjatë si për një ditë qeveri. Pak më para. Shaka. Ose të murat mbrapa. Të murat e banjës. Të murat e klasës. Po, anjo, po, të murat e klasës. Zotërimet e famshme. Si që përmendi Ergi pak më para, mund të them që jemi duke u kthyer pak në brez më shumë introvert, ku teknologjia po na mbërthen. Nuk kemi më mundësinë ose lirinë e shprehjes fjalës ose ta shprehësh edhe me art. Kemi frikë ta tregojmë artin sepse nuk e dim se si do transmetohet e tjerë. Ndoshta ne kemi bërë në një mënyrë shumë të mirë artin për ne, por varet se si e merr tjetri, janë forma të ndryshme, janë shtuar format e bullizmit ditët e sotme sepse është teknologjia që po e shton format e bullizmit. Dhe siç po përmend fillim fare që nxënësit kishin frikë na sillin piktura sepse nuk e dinin se si do të transmetoheshin. Por
mundësuam klubi multimedias, ju mundësojnë zënësve të kenë lirin e shprejes, dhe pam që erdhën shumë piktura. Ergi vetë kishte një dy dosje të bukura. Ishte ndër ata persona që ti s'do ta kishte në kurr. Që mund të kishte... Jo, nuk ma jepte kur atë përfiturimi që Ergi vizaton, më kupton? Mm-hmm. Po, më realisht më ma niti fakti që... Po, këto për shumë kanë qënë në mënyrë autodidakte që jo keni zhvilluar dhe keni quar për pari të pasionet tuajat, të qoftë të pikturës, qoftë të... Atëherë, si që po thoja, duhet të shpjegoj diçka për para. Duhet të kuptojmë se kjo si panajirë është paktën si është konceptuar ose është duat për cilët si një denoncim i madh kundrejt shoqërisë. Pse? Sepse ne siç e tham, kishim shumë nxënës që ishin të friksuar dhe punonin vetëm në mënyrë autodidakte, duke pasur ndroje të shpreheshin dhe kishin talent të manitshëm në anë tjetër dhe nuk e shprehin dot në asnjë lloj forme dhe etj. Dhe nga ana tjetër, shoqëria sot që është një shoqëri shumë materialiste, e cila është e fokusuar kundrejt paras, koha duhet zënë sa më shumë e punë që tjetë sa më fritëdhënëse, nuk ka ko për asë një, nuk e di, gjithë tjetër që nuk ka të bëjë me fitimin, pra është njën kjo ideja i egoizmit, e mbytë totalisht artin dhe të tithuash shumë prej nesë, të thonë, prindërve, shiko, unë do të jem artist ose kështu me drejt prindit, duke menduar për mirëqenien material, po çdo hash bukë, kupton? Dhe kjo është realisht një nëpërmjet këtij panajiri, nëpërmjet këtij potenciali të madh që ne kemi treguar si nxënës, si adoleshent para se të jemi nxënës, si të rinj, realisht do të bëj një denoncim kundrejt shoqërisë e cila po e mbyt dhe frustron këtë brez të ri. Pasaj, për të përsej përket aspektit personal, unë kam punu, ime më është pashtu, dhe më thënë, piktoren, në ka e qef, ka dëshirë në sajmë, kam së i vogël, di. Në, super. E ke kultivuar që i vogël? Po, ka qenë diçka që ma kam mësuar, kisha dorë edhe shumë bukur, por nuk është kjo fokusi, fokusi paktën në raport është kjo, është denoncim, është e frikshme, dhe më thënë, kur i shef, edhe janë punime shumë bukura që ti ke bën klas, edhe nuk ke kohë se gjatë gjithë kohës gjithsesi. Jo, ke shumë të drejtë edhe më. Jo, domethënë ditët e sotme ka nevojë të shikoj pak art. Nga gjitha llojet e formave, si opera, teatr, kërcime tradicionale, ishte art festi ditët e fundit që unë isha pjesë art festit. Tradicionale. Po, kishte kërcime tradicionale. Dhe realisht mund të themi mu bëmi si kokra. Duke par art, ishte gjë shumë e bukur dhe mendoj që realisht rinia ditët e sotme ka nevojë ta shikoj këtë art. Jo t'i largohemi artit, t'i afrohemi artit. Vjen realisht një pikë, më fal se të ndërprerva. Vjen në një pikë që nga pikturat e mëdha të Michelangelo's, nga pikturat e bukura të Davidi, vjen tek një pikturë që ty të shitet për ku diun 2 miliard dollar, një banane ngjitur, e kupton? Edhe pse ndodhi kjo? Çuditemi ne. Provokacia. Po. Është realisht. Vajta do ta hash apo jo? Jo, po edhe më e bukur, 2 milionë gjithë banane shkojnë tani vonë në hëngër njëri ikur. Se hera aty. Ti të vinë sa të ndrojnë shpesh, do nxije. Koncerti. Sa të përveç shakas ka shumë të rinj që kanë shumë frikë të merren me këto aktivitete, edhe unë kam parë vetë personalisht. Tek pjesa e aktrimit ishin shumë persona që ndoshta nuk kanë zë të flasin, nuk mendojnë se mendonin kur veten që mund të aktronin. Edhe kur dolin, domethënë pasi filluan të merrnin pjesë, zysha të angazhoheshin duke i ndihmuar dhe duke i folur, domethënë që mund ta bësh të gjitha. Pasi morën pjesë, kur doli shfaqja në fund fare dhe morën duart trokitjet e gjithë shkollës, janë ndier shumë gëzuar dhe vazhdojnë të marrin pjesë në më shumë aktivitete. Mhm. Ose ndoshta as nuk e din as vetë që e kanë si talent, se nuk kanë ku ta praktikojnë. Ndryshe nga unë që për shembull babi dhe mami im janë marrë që të vegjël me mua me piano, kam qenë licej në klasë parë dhe janë marrë me shumë art, muzikë dhe gjithë tjera, ka shumë persona që ndoshta nuk kanë shëndin herë në opera, dhe nuk e din çfarë është. Ka, më falë, vetëm pak, ka vetëm shumë shkurë që, në fakt, prindri shqiptarë do në falenderuar shumë, se janë një brez, i cili ka bërë punën që jashtë bët me shumë breza, dhe më thënë, shumë prej nesh, dhe më thënë, kanë prindër fatë njërsisht, që për te i shëqëris, e duan të kultivojnë janë në artë. Dashës nga ana tjetër, pra, do të thon, ka edhe persona që i çojnë për kurse pikture, në për
kurse don, nuk janë aq shumë, po ata që janë janë shumë të mirë. Jo, edhe domethënë bën një punë heroike, edhe kanë qef që kanë ta duan të bukurën fëmijën e tyre. I kanë suportuar fëmijët, mund të themi, duke zgjedhur pasionet e tyre. Por duke marr tani pjesën e Frenkit, mund të kthehemi te ajo fakti fillestar që brezi ende vuan nga frika e bullizmit. Sepse që shikonim që një pjesë e mirë nxënësve kishin frikë të dilin para kamerës. Mm. Si ta aktronin? Po, sepse do të merrin. Kishin të hallin e gjykimin nga personat e tjerë sigurisht. Pra ishin shumë të mirë në aktrim. Ne i donim realisht shumë të ishin pjesë e këtij filmi, po kishin atë frikën që do bën, sepse thash, janë shtuar shumë format e bullizmit që nga dalja e teknologjisë. I kemi, mund të themi, kish trajtuar pak teknologjinë me konceptin që kishte në fillim. Pra, e kemi kthyer në frikë të dalësh para një kamere. Edhe gjatë ekspozitës, unë që po them kam dëshirë të merr me kamerë, shikoj që një pjesë e mirë nxënësve ose mbulonin syt ose nuk donin fare të ishin pjesë e kamerave nga frika, lutem mos më kap. Edhe artistët, sado që mund të ishin aty, dy tre piktura mund t'i kemi pas pa emër, që nuk e njihnim kush ishte artisti. Jo, sepse donin, i luteshim, kush e ka filan pikturë që mos marrin kreditë kot, më kupton? Një person tjetër, po prap nuk don, ishte vuanin në atë ose ishte një sektor që u dha këtu si foto që ishte tabela e madhe ku ti mund të pikturoje edhe Ergis shkonte bënte po Ergis shkonte bënte foto pikturë ty duke vizatuar punën tënde edhe nuk donte jo mos më kap ikte rimeli direkt më kupton ulsi kokën ishte po thoya unë për mirë po të kap ti po shpreh art unë po të kap duke shprehur artin jo këtu të ku do nxirren ose vishin nga ato pyetjet do nxirren në Instagram i shkollës. Mos e nxirr, jam kupton. Është gjithmonë frika e gjykimit, ëh? Po, gjykimin. Edhe një ndoshta presioni i shtuar për të qenë perfekt. Po se është vjen edhe kjo pyetje e bukur, se është pyetje gjeniale. Po të kemi të shuar për shkollë teknike, se në fund. Ne kemi thënë se sa do të Gana dole artist. Unë të kam qërë për profesional, që të njërës me artë. Për këtë të ka pagujë në, në. Nuk pagujë lesh orë të mësi. Ja, në të vytje. Në fakt, ju nuk e bërë gjatë orëve të sirë? Jo, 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 të shumë të bërë. Pjesa me madhe bënë në basë, në përveç për në eri që bëhet diku nga ora 12 e këtej, po 2 ditë ishën nga fundi vitit. Pikturat e kështu do i bësh në kohë të ndet lirë kur është eftërsishme. Nejse, unë duhet të them gjitha tyre prindërve që ndoshta i dekurajojnë fëmijët e tyre të meren me artë, që duke unë ju lash goxha të flisnin, të tërhoqa fare, sepse po më pëlqente shumë gjithë mënyra se si ju po transmetonet ato ndjesit e moshës tuaj edhe me shumë mençuri edhe me shumë mendim përpunuar, kështu që të gjithë prindrit që kanë merak se mos u bëjnë fëmijët artistë, duhet të shihni këta të rinj këtu, edhe të kuptoni se sa shumë i kanë ndihmuar arti, qoftë për të kuptuar realitetin, qoftë për ta përpunuar atë edhe për të nxjerrë më të mirën për veten e tyre. Unë ju uroj shumë suksese. Uroj që secili nga ju të gjejë rrugën që i përshtatet më shumë në jetë, por të mos ta lini pas dore. Po. Pasionet, arti, regjisurën, apo edhe fotografinë edhe filmin. Shumë suksese, Çona. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. Dhe më lejonit të largohem edhe unë si zysha sot bashkë me Çunën. Faleminderit Razilia tamam. Faleminderit që keni qenë me ne. Ju uftoj si çdo ditë në programin Si në Familje në orën 11. Ditë bukur.